Prerjen e tortës u shënjua 20 vjetori televizionit Sot Shtatë. Saksisht, 11 tetor 1998, 11 tetor 2018, mbushën kështu plot 20 vjetë nga lindja e televizionit Sot Shtatë. Në këtë ditëlindje, prekalojnë shumë sfida, emocione, përpjekje, probleme, halle dhe gëzime për të finalizuar në këtë ditëlindje për vjetor. Një falënderim i madh shkon për gjithë ata që vuan një gur themeli në këtë institucion mediatik privat, nga gazetari i parë, përkthyesi, kameramani, montazhieri, tekniku, inxhinieri, IT-ja apo sanitaria e parë, e deri tek mi fundit personi stafin ton të madh nga Pogradeci, Korça e Tirana. Të gjithë në përpjekje, punë e sakrifica për ta përcjellë lajmin sa më korrekt tek shikuesit e Sot Shtatë. Mijëra kilometra filmime në përgatitje të kronikës, pasurimit lajmit apo intervistës, të konvertuar këto në miliona orë transmetimi për të sjellë në ekranin e pogradecarëve dhe jo vetëm lajmin me korrektësi, vërtetësi dhe panshmëri. Pa u bërë emotiv të kësaj feste, një falënderim i veçantë shkon për pronarët tan Bajram dhe Lirin Fezollarin, të cilët me dashamirësinë e tyre, korrektesën dhe zemërgjërsinë e bën televizionin Sot Shtatë 20 vjeçar. Kërkues dhe jo censurues, ata me kanë dhënë siguri në lirinë të shprehurit në Sot Shtatë. Ndërkaq mirënjohje sot shkon edhe për të ndjerin zotin Feridon Fezollari, të cilin do ta quanim arkitektin e Sot Shtatë, nga ngritja e parë antenës televizive, ndërtimi godinës së televizionit e deri tek studiot televizive. 20 vjet kanë shumë, unë kam bërë një ditë, janë 7300 ditë. Si janë pas? Janë shumë. Ne kemi lindur si televizion në 98-ën, ka qenë vit e probleme për Pogradecin e për gjithë Shqipërinë. Zbuluam talent në përshkolla, në porrugë e Pogradecit, i mësuam, i trajnuam, sot ata ndodhen në një disa medje shumë të mëdha. Kemi nxjerrë politikanë, kemi nxjerrë montazhierë që sot punojnë edhe në Amerikë, në Evropë, sa të unë edhe në Anglinë. Kështu që me detyrën tonë që ne kemi marrë përsipër që në atë vit, që njerëzit nuk e dinin çdo të thoshte një disk apo një kompjuter, ne arritëm me qëllimin tonë të mësojmë në ato vite. Në ato vite kur kam patur financiar të mi, që më thoshin shteti punon me laps edhe me letër. I kam thënë po, sepse ne ta kemi dhënë, ja ku e ke, përdore, ecë për parë. Mbaj vënd, mikësin e parë që kemi blerë, ka patë një kosto, marra menzët dhe teknika, qëmimet ka rënë sot, nuk janë ato qëmimet që kanë qenë nga do vitë. Ja për kam rëndin demon, i kam thënë, ka ardhë mikësi me shumë botona, rreth 35.000 marka në të ko, i kam thënë preke, shef thotë, kam frikë. I thëmë, po se preke, se në mësojmë këne? Petriti ka qenë aty prezent duke ridhur fishat dhe Petriti ka thënë të njëjtin gjë. Do të bënim shumë pamje të tjera që unë i kishen në kokën time, por me stafi nuk ishe përgatitur për të bërë atë që kërkonin ne në ato vite. Për dhemi ato efektet e mbrapshme të televizionit që ne në shtëpi i shohim, por në televizion nuk duke. I vini vërdall dhe vërdall, Petriti me jetë në ardhi në shtypë të buton, kjo ishte për efektin tonë brenda studios. Dhe momenti ishte Astriti që doli i pari, apo është quaj, Petrit? Astriti ka dhe në lajnin e parë. Dhe si që kam në mikrofoni dhe unë kam ato të mija të tani të momente, se nuk rrim në mikrofoni dhe para kamrave, por gjithmonë jam braba kamrave. Këto gjisha një kam për noqë, se rëndë dritarës, bam, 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 bam,
që rrinë zari, kupton, sepse të gjithë ishin teatrë të kanë qenë mësues. Dhe duke dhënë të shpjegimin zënësve në klasat e tyre. Por ti je gazetar, do të jesh këngëtar. Dhe të zbulosh mësuesin, ti kthesh nga mësues në këngëtar nuk ishte lehtë. Naziona më ka ardhur në një moshë shumë vogël. E kam zbuluar tek një konkurs që bënin edhe fëmijë dhe kam thënë ajo bën. Edhe është bën. Sot ajo ka një rrugë tjetër sepse ndjek mjekësinë. Bravo dhe qof, suksese. Por unë kështë të shirë që atë ishte edhe sot e kësa gjithë e gazetarë. Të mund ishte edhe me... Si që tështë. Unë ju falenderoj, ne nuk të dorëzojemi, kemi sa probleme si media, lokale, ju kam thënë rritit televiziv që mbulon të Shqipëri një 5 televizionë. Para 3 vjetëve që do falementoni, nuk me besoni. Ju them do falementoni, nuk më besoni pra. Para dy ditëve kam qenë Tiranë, u tham falimentua. Pa tjetër ju thash, sepse ideja ishte që ne të ndërtonim një televizion në Tiranë, të 15 televizionet të shkonin me transmitim në Tiranë me një qendër që transmitoshin një paket në vete. Televizion lokale janë të falimentuar e sot për sot. Sepse, a është e mundur sot shtatë të pagoj si që pagon klanit e njëtën tarifën për prefekturën e Korçës, bëjnë fjallat për 1.500 euro në muaj. Kur në klanë, ne vëmë një reklamë ka kosto për 1.500 euro, një e dhe, në sështata është 300.000 lek në muaj, që i epe 300 herë kjo e reklamë. Pra, biznesi progresat nuk vjen të japi në shtetë e në tonë. Jo, ne në lemi mirë në të ndajme. Ne si televizion, lokal që jemi nga një më të mirët e Republikës të Shqipërisë. Për bëjë fjalla për televizion lokal. Me një staf të mrekullueshëm që ne mundojmë të mbajmë me kosto të madhe. Që në transmetosh 7.300 ditë herë 24 orë, ma gjenohen se sa orë shkojnë minuta e sekonda. Televizioni është një pusë që duhet mbushur me një perë. Kjo është televizionë. Tani, ne si kemi marrë ca hapa për para që sot shtatën nuk e dorëzojmë. Do të thotë që në të pagojnë 1.500 euro amës që të fillojnë të vinë më shpi juve falas. Po ka filluar procesi. Ju faleminderit. Dhe, kjo është kënaqësi e madhe. Unë të vi falas sot shtatën më shpi. Është e mrekullueshme se çu ka ardhur gjithmonë. Askush nuk ka paguar një lekë. Për ta parë, marr pushtin, pa e të shohim zërin tonë të dëgjojmë probleme të qytetit. As Klani, as Top Channel, as Visioni, as X-i harroje, ata mund të vinë të krijojnë ca probleme për qytetin tonë, e t'ikin. Se ti të gjerë për të mirë, apo për të keqe, apo për një aksident, apo një problem, do fresin sot shtatën. Tani, ta kemi, apo ta mbyllim? Ta kemi, o kështu temi, ta kemi. Po edhe ne dojmë ca mbështetje nga kryetarët e bashkisë. Eduard Kapri shtu. Fola dhe pak me Edin, ne kemi 5 bashki. 5 bashki, këtë është Provadeci, Korça, Pilishti. 6? Pusteci. Ashtë Pusteci, okej. Ne, si televizion, edhe ashtë një televizion që është rajonal, me lishenësët rajonale. Eshtë i vetëmi televizion që do ngjelet në prefekturën e Korçës. Provadeci kemi parë sa të ardhura, po nga Korça, zero. Nga Maliqi, zero. Ja ko që Tonini, këtun që se Tonini ka parë në i leku, unë se dinje, nga bashkja e Korçës. Jo, unë i dimë se të e zero, nga Korça, zero. Nga Maliqi, zero, nga Ersejka, zero, zero. Bukot, këtun që... Dhe kemi apkomin, apkomin nga transmeton, i falenderoj, por dhe ata s'pagojnë gjerë. Ne duhet i pagojnë, të japim materialin, të transmetojnë, në fund të ditës ju pagojnë i lek pra apkomin qdo muaj, kurse ne marrim zero nga apkomin. Nuk e dimë. A mund të japësh diçka falas? Unë jam i gatshëm të japë shpisë falas, qdo personi, mos pagojnë gjerë, po jo një kompanije të japë i falas. Jo një kompanije si që shqeti ama,
t'jap sinjalin, t'jap edhe lekë. Edhe gjykojnë i vetë, t'jap sinjalin, të transmitoj zotërje, ajo të marri lekë, lekët që pagoni çdo muaj nga 1000 lekë për faturë, dhe nuk ndahet një tarifë për televizionin e parë. Prefektura sa e diun banorët janë rreth 380.000, diçka ku shkon shifra, po të pjesëtoj me pensën sa familje dalin, dalin shumë. So prefektura pagon, po ne s'marrim gjë. Unë mendoj, për dhe kemi menduar shumë mirë për të lënë sinjalin tek paketa e të mëshës, dhe themi që inshallah dhe ata në japin atë sinjal që ne kërkojmë, që të jemi high definition, me një kualitet të lartë, stafi jemi është i përgatitur, për të datë, e për qarë halët, e për të gjohë zeri, e qëtarëve tanë, jo vetë podëllicit, po dhe të bashkit e tjera. Ju falenderit dhe suksese në gjithë së bashku. Edhe të ndihmojmë gjithë, të e një. Falenderit. Në partim në këtë takim, sot është dhe për rasin që njemi, me rasin e 20 djetorin, në këtë rasët e këtila urohet dhe në 100 vitet të tjera. 100 vitet të tjera në aktivitet dhe suksese në punën tuaj. Desha të thoshe që dhe kur arda, për parën se të vijen dhe në takimin që bëra me Bajramin, ishte aq që e rezervuar sa e kemi diskutuar dhe për para problemin e lëshimit të sinjalit në mënyrë të mirë në paketën digitale, dhe përsëri nuk më tha gjë, si duke dhe kishte lejë që do të bëndi një surprizë këtu në këtë takim, dhe me rastin e dilindjes. Është një ndajim shumë i mirë për qytetarët e Pogradecit, për banorët e bashkisë Pogradecit, për një kohësisht për banorët e gjithë rajonit të Korçës. Urime për këtë iniciativë të re të marrë dhe suksese sa më shumë. Në radhë parë desha të falenderoja, për një kohësisht dhe të kujtoja të gjithë familjen Fezollari për iniciativën e tyre që morën para 20 vjetësh, që pikërisht në qytetin e Pogradecit të bëheshin një nga televizionet e para private, të cilët ushtronin aktivitetin e tyre dhe zgjodhën pikërisht Pogradecit. U bë mundur që në Pogradec të kishin një sinjal, të kishin një televizion, të kishim ato programe ku të gjithë ne të shikonim realitetin e qytetit tonë. Ju uroj dhe falenderoj shumë për këtë iniciativë që keni bajtur dhe do ta mbani në vazhdimsi në emër të gjithë qytetarëve të Pogradecit. Ashtu siç tha, problemet në televizionin, sidomos me paketat e reja digjitale, dhe kjo bën që dhe kompania dhe kompanitë të cilat ushtrojnë aktivitetin e tyre dhe në televizionet, kanë ato shpenzime se gjithmonë ndryshon teknologjia, kalon nga analoge, kalon në digjitale, kalon në teknologji të re dhe kuptohet që të shpenzimet janë të mëdha. Po i uroj fat dhe suksese që pikërisht dhe në këtë kalim, në këtë hap të madh dhe në këtë shpenzim të pritur që ju do keni, përsëri keni bërë të mundur që ky televizion të funksionojë. Normalisht që duke qenë se është një televizion, pavarësisht se është privat, ai ushtron një aktivitet publik, ai ushtron një aktivitet në të mirë të qytetarëve. Pavarësisht se po të themi në detyrën si kryetar bashkie, disa herë dhe më pëlqen, disa herë dhe s'më pëlqen. Më pëlqen ato raste kur ne kemi mundësi të shprehim ato pikpamjet tona në televizion apo edhe në kronikat falënderuese në aktivitete të ndryshme. Por normalisht në njërë dhe s'më pëlqen kur japin ato problematikat që ne kemi në Pogradec, pavarësisht se unë i kam urguar që gjithmonë dhe ato kritike që bëhen në televizione janë të mirë tonë, që na vende ne para përgjegjësisë që pikërisht ato detyra që ne duhet të realizojmë në të mirë të qytetarëve, ne të lejmërojmë dhe të viremi përballë publikut. Ju falenderoj për mbështetjen që keni dhënë dhe për korrektësinë dhe vërtetësinë e lajmeve që ju jepni. Uroj që të gjithë të kaloni mirë, me qënë se jemi në lindje, i uroj dhe njërë dhe 100 vite, 100 vite të tjera, suksese, ju dhe familjes tuaj. Fakt, unë kam ardhur e rëtuar si për në lindje, dhe çdo ditë lindje, fillon me një gotë, zuar,
qindra vjetë të bëhet këtë televizion. Zuar Gjit, është vërtet një iniciativë shumë e madhe dhe kërkon mund për pushtim, analiza të situatave për të arritur atë që do të bësh më mirë për publikun që të dëgjon dhe që prek nga ty. Dhe televizioni sot shtat, këtë 20 vjetor, pa tjetër që e ka bërë me mund dhe sakrificë. Por një këngë thotë që kur je 20 vjet, jeta të thret. Si duket, ky televizion sot e ka arritur pjekurin e vetë që të mund të vazhdoj me këmë mbulje atë që ka duhet të bëj për publikun dhe ne për publikun. Në fakt, 20 vite janë jo vetëm vite të gjithjesh, po janë dhe vite refleksione, sepse në këto 20 vite ka pasur edhe problematika, si vetë Mari që unë për shokë këtu, i përmëndi, ashtu dhe ju që i përmëndët, dhe nga këto, pa tjetër që me mësojmë, të përmëndojmë të bëjmë më të mjërën. Ndaj dhe unë një uroj dhe njëherë, suksese, në emërin e Këshillit Qarku dhe pa tjetër në mbështetje të çdo iniciative që do të marrë këtë televizion, ne do të jemi së bashkëri. Ne dini shumë që familja Hasullari ka një histori të veçantë për jo vetë për nga e për nga vesë, për për gjithë Shqipërinë. Si që dini që më 75 ne u arabisëm, u konsideruam armiq të popullit e të partisë, por ne faktikisht nuk ishim armiq. Ne ishim dashamirës të qytetit tonë në Shqipërisë dhe tjetë bashkë dhe të ardhë. Dhe kjo të regoj në 92 kur ne, si armiq të parët, si familje, ardhëm të Pobredes, sigurisht takuam njësit tanë, takuam thokën të tërë, takuam shokët, miqët dhe shamë njësit tanë. Takuam Shqiptarë, takuam Shqipërinë, por, që është e vërteta, arsyra dhe nga gjeja si familje, në vrahë, shkuam kryesisht me Bajramin dhe biseduam si familje që qyteti në ato kushte mirame që ishte në ekonomi, ishte e nevojshme që ne sa të pak të vim në një. Dhe më 93-shin bashkë me Bajramin, kemi arru këtu, kemi investuar, kemi futur njës në punë në cilë, ishim papuk në shpinë dhe sot familja Hasullari një vëllim kjep një shumë maramase shtetit qitarë në taksa, por me të kjepa sot familja Hasullari punëson 1800 punëtorë anëmban Shqipërisë. Pra ndaj edhe njerë Bajrami, që është shumë i ri, unë jam veterani, i uroj punë të mbarë, sigurisht me familje, dhe televizionit i uroj, unë kam qenë kundër, faktikisht, sepse ato kushe ishë në të kohë, por Bajrami ka qenë iniciatori që e ngriti dhe i uroj 100 vjet të bëhet televizion sosha. Dhe ne të gjithë si qytet, dhe si qarë të akëzojë së bashku. Sot shtata, në vitet e katër e saj, është një berë që duhet në bështet, dhe është më tepër që është një nga televizionet lokale më të mira, i cili ka mund edhe shpresoj që këto dy vite të epokës të transmetime analoge, tashmë neve të kemi mundësi që herë në arshme të festojnë një sot shtatë digitale. Kam emocione si ditën e parë që kam filluar prezantimet e mija në televizionin sot shtatë. Mund t'jem e vogël në moshë, por jam rritur bashkë në sot shtatën dhe në një farë mënyre mund t'themi që jam dhe reflektim i punës në sot shtatë. Sot shtatë e qemi një dojë televizionet e parë privat në vendin tonë. Të gjithë bashkë, si shtatë, kemi përbaluar
në mbulim krizën kosovare, eksodin masiv të mirë kosovarëve, genocidit të Miloševićit, kemi mbuluar në transmetime live nga Prishtina, pavarësinë e Kosovës, nga Tirana një qindjetorin e shtetit shqiptar. Në transmetime live maraton kemi mbuluar fushatat ndryshme elektorale, vendore dhe qendrore, për të nxjerrë fitues kryebashkiak dhe deputet të majtë të djathtë. Nga qendra e Pogradecit kemi realizuar drejt për drejt spektakle argëtuese që mbajnë firmën e televizionit Sot Shtam, duke e bërë këtë kanal shikueshëm dhe të dashur ndër vite për të gjithë shikuesit. Korrektësia dhe profesionalizmi i televizionit tonë në mbizoj ka bërë që dhe në shkruajnë kontrata me të drejta të plota transmitimi me media të fuqishme të globit, si Voice of America apo Deutsche Welle. Kemi transmituar dhe vijojmë të transmitojmë telenovela, filma apo seriale të ndryshme, lërë nga producentët besueshëm pranë studiosh ndërkombëtare të suksesshme. Erdhëm të rinj dhe krijuam emrin tonë pranë këtij televizioni. Do të vinë shumë të tjerë dhe do të krijojnë dhe ata emrin e tyre. Shumë prej nesh kanë shpjeguar në media qendrore. Ndonjëherë kam ikur për të rikthyer sërish te kjo folesë magji që mban emrin Sot Shtoj. Konkurset e realizuara në televizionin tonë kanë evidentuar vlera luministe, të cilët sot janë drejtues institucionesh brenda dhe jashtë vendit. Një pjesë prej tyre sot kanë veshur kostume politike, akademike, duke dhënë kontribut në fushën e mjekësisë, mjekësorit, sportit, kulturës e më gjërë vëndet të tjera. Nuk duam të përmendim emrat të përveçëm, se do duhej një vit i tërë, një surfjohet nga frika e harimit të ndonjërit. Gjithsesi, ata janë shumë. Disa edhe me snesh sonte, disa edhe me brengën e mosardjes, në një tjetër edhe me keqardin që nuk mundën të lejmëronim do, për punët e ndryshme që mbartin në eksistencin e tyre, pikërisht ditëlindjet të tyre. Sot shtata ka qenë po prapë aty për të thënë shumë për Pogradecin. Nëse e shihni platformën e Sot shtatës, është përfaqësuar densisht çdo moshë, i është dhënë hapësirë çdo moshe që të thotë zërin e saj se si mendon gjërat. Kështu që unë them se jo më shumë se dy shekuj i duhen dhënë Sot shtatës, po për këtë duhet mbështetje dhe shpresojmë që të jepet mbështetja më aq dashamirësi dhe zel sa është punuar deri tani, dhe të bëjmë ne pjesën tonë që të mbijetojmë më shumë se aq. Suksese edhe 200 Sot shtatës. Po, mundohu të vesh një gurë të madh në themelin e kësaj dynjaje që nesër të mbahesh më. Që çdo kush kur të kujtojë të bëjë një lutje për ty, dhe ti të ndihesh krenar dhe fëmijët e pasardhësit tuaj të ndihen krenar, sikur se do të ndihen krenar fëmijët ose familjarët e familjes Fezollari. Do t'ju uroj edhe 100 vjet të tjera të vazhdojmë së bashku dhe përfundimisht në emër të artistëve ose të poetëve të kjo është iniciativa ime personale, po i them dy vargje. Përgadhela male me bab dhe urita në kaltrame me gurë. Mu zembrua një plithar që tullë së përkurë për se. Tani, ambjente tona janë bërë më bashkohore, duke pasur brenda tyre dhe vizionin e ti për ta bërë Sot Shtat model në treg. Televizioni Sot Shtat, si inovator, në tregun mediatik shqiptar, nuk ngelet në vend numra. Përveç transmitimeve tona televizive, Sot Shtat, përmes teknologjisë më të fundit, ndihet në të gjithë globin, përmes rrjeteve sociale, webit, www.sotshtat.al apo Facebookut, Twitterit dhe YouTube-it. Ne jemi pranë lajmit më të fundit, duke përcjellë sërish me shpejtësi dhe korrektes pranë të gjithë teleshikuesve tanë. Mm-hmm.